mungon shumë. Për gjithçka. Pastaj më mungon shumë fëmijë. Kjo është pjesa më e dhimbshme e jetës. Dhe akoma se besoj se vini nuk është më. Në atë moment e kam menduar që nuk ishte Zot. Aq ishte hera e fundit, vetëm një dorë kështu edhe. Aq. Jam lutur Zotit në atë momente që të thamë vetëm ka për aksidan. O sot vetëm lej frymën. Vetëm aq. Vetëm të shkoj spital me frymë. Sepse kisha shumë shpresë dhe doktor. Do të kishim bërë diçka për të. Kisha e vetë me lutje që kam thënë me Zot lartë. Në mësë që vetëm qoje me frymë. E këtë së më njoj. Vini nuk patë mundësi me shku me frymë asë spitalin. Mami më thotë, pëse qaj? Pas qaj, më thotë, mami është në qelë, mami për në shikanë.